Ilirmeta premton se lidhja e tij me qytetar do të vazhdoj duke shkuar deri në fshatrat më të thellë për të mbajtur të gjallë kontaktin dhe lidhjen me njerëzit. Në një takim me banorët e Skraparit, theksoi se bashkëpunimi do të bëjë të mundur zhvillimin e kësaj zone, por edhe të gjithë vendit. Do të vazhdojmë të bashkëpunojmë për t'i dhënë Skraparit gjithçka që ka munguar deri tani. Dhe jam I sigurt se me kontributin tuaj, me angazhimin tuaj, do të bëjmë gjithçka që Skrapari të lulëzoj dhe të lulëzoj e ardhmja e familjeve dhe në mënyrë të veçantë e fëmijëve tuaj. Sepse kjo është më e rëndësishme për çdo prind. Meta shoqëroi në këtë takim nga kandidatët për deputet të Lëvizjes Socialiste për Integrim në qarkun e Beratit, të cilët theksuan se LSI do të dalë forcë e parë në zgjedhjet parlamentare.